Vetëm gjatë ditës së djeshme janë dërguar në SPAK dhe në Prokurorinë e Tiranës 12 zyrtarë të Ministrisë së Shëndetësisë, vartës të Ministres Ogerta Manastirliu, kloçkës së korrupsionit, pasardhëse Ilir Beqajt, simboli të koncensioneve mafioze. 12 zyrtarët akuzohen nga kontrolli I lartë I shtetit me fakte dhe prova, për afera korruptive me vlerë mbi 100 milion euro, me projektin korruptiv për përmirësimin e sistemit shëndetësor, me koncesionin e laboratorëve dhe për tenderin e blerjes së monitorëve të pacientëve me COVID-19. Në mënyrë klienteliste dhe të paligjshme, në të treja rastet parat kanë shkuar për klientët e Edi Ramës, Manastirliut dhe disa deputetëve të zhytur në korrupsion, trafiqe dhe afera seksuale. Mes të kallëzuarve është edhe Eriona Hoxhaj, shefja e kabinetit të Ogerta Manastirliut, e akuzuar për aferën 10 milion euro të projektit për përmirësimin e sistemit shëndetësor. Bashkë me Hoxhaj është kallëzuar edhe një ish drejtues I FSDKSH-s. Eriona Hoxhaj është një nga njerëzit më të afërt të Ogerta Manastirliut dhe dora e saj e besuar në aferat e frikshme në Ministrinë e Shëndetësisë dhe degët e saj. A ka vepruar Eriona Hoxhaj duke shkelur ligjet, shpërdoruar detyrën dhe përlar parat publike, pa u koordinuar dhe ndar parat me Manastirliun, përgjigjen duhet a jap spaku. Nuk dihet nëse Eriona Hoxhaj do të pranoj riskun e madh për të kaluar ca vite në burg, apo do të rëfej në spak skemën e korrupsionit, duke u kthyer në bashkëpunëtore e drejtësisë. Ne do të ndjekim hetimet në Prokurorinë e Tiranës dhe do të denoncojmë çdo lëvizje për mbylljen e saj. Eriona Hoxhaj është lakuar edhe se I kanë vjedhur qindra mira euro para korrupsioni në banesë dhe nuk ka bërë denoncim. Eriona Hoxhaj, si njeri I besuar I Manastirliut, është akuzuar edhe për afera të tjera në shëndetësi. Ogerta Manastirliu, deputetët e korruptuar dhe mafia e tenderave në shëndetësi nuk rrezikohen vetëm nga Eriona Hoxhaj. Në SPAK kanë përfunduar për koncensionin korruptiv të laboratorëve dhe tenderin skandaloz të monitorëve të pacientëve, edhe 10 zyrtarë të tjerë që kanë bërë letrat dhe kanë shpallur fituesit. Ata janë Flutura Beqo, Oltion Dhono, Olsi Akshia, Raimond Simbi, Silva Novi, Leonora Horanliu, Ariola Krymia, Njeza Aliu, Gazmir Vefbi dhe Armila Ali, se cili nga këta mund të kthehet në bashkëpunëtori SPAK-ut. Koncensionin korruptiv të laboratorve e ka marr ujku I tenderave Jani Skarathano, kompanite së cilit janë me dosje të zeza në Spanjë. Skarathano ka marr 104 milion euro nga aparat publike, a I duket se ka ndar parat me kupolën e shëndetësisë, sekser dhe personazh të tjerë që fshien pas ti. Për veprimtarinë e zezë të Karathanos do flasim në vijim dhe çfarë detyroi Manastirliun të jap koncensionin në shkelje të ligjit dhe kundër kërkesës së Bankës Botërore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.